Miq të Top News, mirë ditë, unë jam Gjoj Malësia dhe kjo është programi Breaking, do t'jemi edhe sot me ngjarjet dhe zhvillimet kryesore në vend, do të nisim si zakonisht me politikën, do të diskutojmë se i takon opozitës planit për të vijuar mëtej që pas vendimit për vulën e partisë demokratikë ka patur një grupim brenda ish për dë zyrtare, po e quajmë kështu për të bërë edhe diferencën që kanë menduar se nuk shkohet do të më për para me Lulzim Bashën, të paktën në krye të partisë. Një për tyre është dhe zoti Rolland Bejko, cili ne kemi në studi. Zoti Bejko, shumë faleminderit që jeni me ne, kënaqësi diskutojmë. Faleminderit edhe për ftesën. Mirë, unë do t'ju pyesja se i takon një thashë themi, ose një ideje, ose një projekti për të formuar një parti me bashkëkryetar ose me një këshill kryesues. Çfarë po ndodh me këtë projekt? Do të jetë hapi i radhës për një grupim goxha të madh demokratësh? Është duke biseduar midis miq, funksionar ose jo, drejtues ose jo të Partisë Demokratike ndër vite, por edhe qytetarë të tjerë të cilët janë larguar me kohë para nesh nga politika e vjetër, edhe po bisedohet që të gjendet një rrugë për një angazhim politik serioz. Dhe në mendimin tim do jetë gjë më mirë që mund të bëhet si ofertë për politikën shqiptare, sepse kemi parasysh që shqiptarët po jetojnë në një tranzicion të gjatë 34 vjeçar. Dihet tashmë që politika shqiptare është e kapur nga dy politikanë që kanë qenë president, kryeminist, tjetri vazhdon të jetë kryeminist, ka qenë kryetar bashkie, pra ka një jetë shumë të gjatë politike në drejtimin e vendit. Kanë fjalën për Edi Ramën dhe Sali Berishën, dhe nga ana tjetër këta me një marrëveshje që kanë bërë në 2008-ën, ku kanë ndryshuar kushtetutën në Thelb dhe Republikën në Thelb, kanë zbeur demokracinë pa diskutim dhe kanë hequr kompetencat të pushteteve të tjera, dhe ai që fiton ekzekutivin, pra ai që bëhet kryeminist i merr të gjitha. Në kohën që u bë kjo marrëveshje, kryeminisri ishte Sali Berisha dhe sot dhe ai mori pothuajse të gjitha dhe sot është Edi Rama dhe ai po i merr të gjitha pushtetet. Hiq pushtetin që e drejtësisë, e asaj pjesë të drejtësisë së re që amerikanët dhe Bashkimi Evropian për fatë mirë të popullit shqiptar u kujtuan që më mirë vonë se sa kur, po drejtësinë t'u ajnin nga kthetrat këtyre, do të thënë kësaj klase të korruptuar politike. Dhe siç e shikoni gjithë debati që bëhet sot në epiqendër nuk ka gjë tjetër veç se sa drejtësinë e re, e cila gjendet në sulme të vazhdueshme nga të gjithë ata politikanë të cilët e kanë frikë drejtësinë e re, sepse herët apo vonë në mos ju ka troketur në derë, disave ju ka mbyllur dhe dyert, i ka mbyllur brenda në shtëpitë veta. Disa tjerë ka futur në burg, të tjerë janë hetime. Ligji i dekriminalizimit ka kapur rreth të paktën 400 e ca zyrtar të Partisë Socialiste, ish kryetar bashkie, ish kandidat drejtues të lartë të nivelit të lartë drejtues në administratën publike kështu me radhë. Dhe në këto kushte kjo klasë e vjetër politike ka kundërshtar politik, jo vetëm drejtësinë, por edhe çdo tjetër i cili nuk e hedh vallen sipas muzikës që luajnë ata. Kështu që natyrisht kjo është do të jetë e vështirë, po jo e pamundur sepse Shqipëria do të bëhet. Pra ju jeni pro një parti e tërë në opozit? Pa tjetër që jam pro, bile ndihem shumë fajtor që një vit e humba kot, dhe nuk kam inspiruar që pas zgjedhjeve lokale një lëvizje brenda atij formacioni politik që kishë ngelur nga Partia Demokratike që ishim ne, ose të inspiroja një lëvizje të re, do të them, me gjithë ata që realisht janë idealistë, duan vendin e tyre, punojnë për Shqipërinë, janë patriot, dhe të jesh patriot në Shqipëri mjafton të bësh diçka të thjeshtë, kur ke në dorë një funksion publik mos e vith. Dhe mos abuzo me detyrën. Ku ndajeni me zotin Basha, zoti Bejko, sepse nuk është se humbi zgjedhje, pra ju ishit përgatitur që shkoni me Bashën në zgjedhje dhe vendimi i gjykatës nuk është diçka në dorën e aktivitetit politik. Jo, ajo që ndaj me Bashën, ku ndaj mund me Bashën, është pikërisht fakti se kur u piktakuam pas zgjedhjeve lokale dhe kur Basha donte të kthej sërish në krye të Partisë Demokratike, mori përsipër tre angazhime. Angazhimi i parë që ai do të bënte betejë politike, do ta vazhdonte atje ku e kishim lënë ne.
do të thënë me fushatën lokale, pra me atë aktivitet politik që ne zhvilluam gjatë 40 ditëve të fushatës elektorale lokale. Që siç e keni parasysh, ne çuam shumë tempin, sepse Partia Demokratike deri në atë kohë para zgjedhjeve, do të thënë nuk ishte asgjë kundi përveç se sa ndonjë aktivitet sporadik në parlament. E para, e dyta, ai u angazhua që do të bënte betejë politike të fortë ndaj trekëndshit Bermudës, madje do të shkonte dimit edhe Selin e uzurpuar Sali Berishës. U angazhua që do të natyrisht do të vazhdonte të ruante marrëdhënie të forta me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe do të ruante atë për cilën e bën betejën, do të shpëtonte Partinë Demokratike nga sundimi i Berishës, duke ruajtur çfarë? Legalitetin e Partisë Demokratike, se një parti pa legalitetin e saj, pa siglën, vulën, logon, jurisdiksionin dhe gjitha atributet që burojnë prej kësaj në grupin parlamentar e kështu me radhë, do t'i ruante të gjitha ato, madje edhe grupin parlamentar. Me kthimin e Bashës ne humëm të gjitha. Së pari humëm grupin parlamentar i cili kaloi gjithi nga zoti Berisha. Së dyti betejë nuk bëri, sepse siç e pat pas 2 shtatorit, do të them 2 shtator u bë kuvendi i Partisë Demokratike, nga 2 shtatori deri në 15 janar duket që bëri konferencën e parë të shtypit, zoti Basha nuk u gjend gjykundi, nuk doli as në media, as në prononcime të tjera. Natyrisht, ne pavarësisht që jepnim kohë dhe thoshim se ky ka në mendje një strategji për të zhvilluar se kështu thoshte të paktën, por pothuajse gjithë kryesia dhe fanatikët e tij, besnikët e tij më të mëdhenj, arriti një moment që aty nga dhjetori domethënë u shkrenën fare dhe thoshin, "Ora çfarë po bën? Ku është? Pse s'del?" Dhe ne nuk na dëgjonin, nuk diskutohet. Që i thoshim gjithë dil se s'ka kuptim ose jesh kryetar partie dhe të mos bësh një prononcim publik ose të mos shkosh njëherë në kuvend dhe të bësh një betejë politike atje. Se betejë politike nuk kuptohet vetëm të jesh të shan Berisha dile për ju Berishës, nuk është kjo. Betejë politike për një politikan është të prodhoj politik, të emetoj politik, të bëhet lajm, të jap shpresë njerëzve, të krijoj një strategji, po jo të fshihesh, të ikësh fare. Dhe ne mire kishim partin pa kryetar, po të ishte për ashtu. Se të paktën filluam të aminim dorë një grup nga ish kryesia me Engele Dalibene e tjerë, dhe të jepnim një zë Partisë Demokratike. Po të kthesh dhe të afutësh prapë në frigorifer, 7 muaj partin, kur i mirë të gjitha, të mbasësh dhe grupin parlamentar, se një parti politike pa grupin parlamentar, që kuptim ka? Apo, se është ajo që i materializon të gjitha politikat e tua në parlament. Dhe për më tepër që ai grup parlamentar kaloi te non grata. Do të thënë, në këto kushte Partia Demokratike u personalisht një sekond këtu zoti Beko. Personalisht u mba besimin dhe kjo është. Si ndodhi kjo rrjedhje e deputetëve kur në fillim Berisha kishte jo më shumë se 5 deputetë që e mbështesin. Dhe arriti të fitonte po them një shumicë. Shiko, duhet të pyetur deputetët në radhë parë, sepse pas largimit që ata bën nga kryesia e Partisë Demokratike, në atë mbledhjen e famshme ku ne kërkonim që të bëheshin një orë më parë zgjedhjet për t'i dhënë Partisë Demokratike pikërisht leadership me qëllim që të përfaqësoheshin politikisht si parti, u pati një mosmarrveshje sipas tyre, ata thonë që duhet të shtyheshin në kohë zgjedhjet brenda Partisë Demokratike dhe të bëheshin krahasimisht zgjedhjet si poshtë në bazë, që jetoshin nga poshtë ata,